Antarët e kuvendit komunal të Ferizajt kanë aprovuar kërkesën e ekzekutivit për të ashlyer bizneseve të mbyllura mbi 1 milion euro taksa afariste. Detajet i ka shpalosur drejtoresha e financave Sebahate Ajeti Sadiku. Ndryshe, është vlera 1.113.000, taksat nga vitit 2000 deri në vitin 2008 janë dikon 300.000 euro obligim. Nga 2008 deri në vitin 2018 janë parafërsisht 714.000 euro. Që të gjitha këto janë obligime të bizneseve cilat i kanë, kemi ngarku në bos regulorës për ngarkesa komunale, taksa tarifa dhe ngarkesa komunale, por që nga vitit 2018, 2011, edhe ligjë për tregtit lirë i ka liru të biznese nga taksa, dhe në një farë forme komuna me këtë regulore i kanë ngarku, por që nuk ka mujtë me inkasu as njëherë, sepse një pjesë e bizneseve që figurojnë në regjistrat e ARBK-s në komunë, nuk kanë as adresë, kanë hapë pronar biznise sa për me kry në një punë të vetën, edhe adresën në shtëpi dhe nuk janë as pronar të aty, kanë dalë jashtë vendit. Nuk kemi mund me gjithë se nuk janë aktive. Lëvizjave të vendosin e opozit ka kundërshtuar këtë vendim. Po ashtu në këtë mbledhje është aprovuar rregulloria për organizimin dhe shfrytëzimin e parkingjeve publike dhe private në territorin e komunës së Ferizajt pas ndryshimeve të kërkuara. Janë vendime kundër interesit shtetor. Mos folje tatimin prull, rritja e çmimit të qerëve dhe tash rritja e parkingut në një vlerë ose në dyfishën e vlerës të i cili ka qenë në tash. Kjo regulore është në kundërshtim me së poku dy ligje në fuqi. Ligji 04L134 për bashkëpronësinë, pika 1.11 thotë, zonat ose parkingjet të banesave në oborët të ndërtesave janë në bashkëpronësi të pronarëve të banesave të asaj ndërtese. Pse duhet ata pronarë të cilët i kanë banesat në oborën e bashkëpronësisë të paguajnë parkingun? Fillimisht mendoj që është dashur të jetë drejtori këtij shërbe prezantimin e këtij dokumenti final. Unë kam një vërejtje ose një propozim që mendoj që një pikë duhet të hiqet nga kjo rregullore, për ndryshe ne jemi kundër nëse nuk hiqet kjo pikë. Tek nënën 15, tek mënyra e pagesës së çmimit për parkimet publike. Pika 2 thotë, çmimi propozohet nga komuna e Ferizajt në koordinim me ndërmarrjen publike lokale ambienti dhe miratohet nga kuvendi i komunës. Kjo është në rregull. Pika 3, mendjem më poshtë, ndërmarrjet publike lokale ambienti ka të drejtë të bëjë ndërhyrje në ndryshimin e çmimeve pas analizave financiare ekonomike. Për çdo ndryshim të çmimorës duhet ta njoftojë komunën e Ferizajt, konkretisht drejtorinë e shërbimeve publike dhe emergjencave. Mendoj që pika 3 duhet hiqet nga kjo rregullore, për arsye se është ky kuvend i cili vendos çmimet dhe tarifat, e jo ti lidhet në dorë kompanisë që të luajë me çmimet her pas here. Me shumicë votash është aprovuar edhe propozim vendimi për publikimin e listës së pronave komunale për dhënien në shfrytëzim për vitin 2024. Ndërkaq drejtori i Drejtorisë së Zhvillimit Ekonomik dhe Turizmit Balton Dërguti ka propozuar miratimin e strategjisë së zhvillimit ekonomik lokal në komunën e Ferizajt për vitet 2024-2034. Ndryshe nga fillimi i vitit kur kuvendi nisi mbajtjen e seancave pa plan vjetor pune, në këtë seancë është aprovuar plani punës për vitin e ardhshëm. Kjo ishte seanca e fundit për si vjet.